reformăm depozitele. Nëse skanën orën 4 e gjysë, po planifikojmë që shpejtësisë, jem ende jemi duke mbledhur përkrahje nga organizata të tjera. Ato vazhdim të ta përcjellim këtë situatë, po shpresojmë që ky vullnet i jonë, sidomos i qytetarëve të Kosovës, me të vërtetë kanalizohet dhe të koordinohet ashtu që këtë këtë situatë ta kalojmë si është më kushtet më dakte. Faleminderit shumë që keni ardhur në një afat shumë shkurt, në një lajmërim shumë shpejt prej nesh. Jemi këtu si po qeni një numër i madh i përfaqësuesve të organizatave të ndryshme të shoqërisë civile në Kosovë, edhe shumë të tjerë që nuk janë sot prezent këtu, po që janë duke na përkrahur këto momente, me misione të ndryshme, por me një breng të përbashkët këto ditë, si të dalim ndihmë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë në këto ditë. Më 26 nëntor, Shqipëria u godit nga një tërmet shkatrimtar, që la shumë pasoja në njerëz dhe dëme materiale. Kushtet e krijuara i detyruan shumë qytetarë të Shqipërisë që të kërkojnë strehim në këto ditë të vështira për ta në Kosovë. Populli i Kosovës u solidarizua në mënyrë shëmbullore, duke ofru ndihmë materiale, financiare, por edhe duke ofru strehim për gjithë ata që vendosen që të për shkak të sigurisë së tyre të vinë në Kosovë. Institucionet e Republikës së Kosovës ishin shembull, ishin të parat në reagimin institucional në ndihmë me ekip, dërgimin e ekipeve të specializuara në Shqipëri më një herë në orë të para pas tërmetit. Por të njëjtën përkushtim, të njëjtën menaxhim nuk e treguan për ta menaxhuar fluksin e njerëzve nga Shqipëria që erdhën këto ditë në Kosovë. U hap kampi inovacionit në Prizren për të pritur qytetarë të Shqipërisë, por më një herë mbrëmë u pa që ishte i pamjaftueshëm sepse brenda disa orëve u mbush me gjithë kapacitetin e vet. Kërkesat për strehim të qytetarëve të Shqipërisë ishin shumë fishme të mëdha se kapacitetet të cilat ishin në dispozicion për t'i pranuar ato. Mungesë të menaxhimit institucional, qytetarë të shumë, nisma të ndryshme qytetarësh, organizata të shumë të shoqërisë civile, u vetë organizuan për të identifikuar së pari këto mundësi për strehim, pastaj edhe për të ndërmjetësuar një lloj akomodimi për këta njerëz që e kaluan në kufirin. Kjo ishte evidente sidomos mbrëmë. Shumë prej nesh, por edhe nisma tjera, deri në orët e mëngjesit, kemi qenë në për rrugë të Kosovës, duke prit qytetarë, duke identifiku mundësi strehimi dhe duke i dërgu ata në për vendet përkatëse, vetëm që mos i lëmë të kaloj natën në të ftoftë në shi dhe jashtë. Por, e gjithë kjo nxori në pah një mungesë totale të informatave, të koordinimit, mbi të gjitha të udhëzimeve nga institucionet e vendit për qytetarët se si duhet të veprohet në këto situata. Ne frikohemi që nëse gjendja e njëjtë përsëritet edhe sonte dhe në ditët në vijim, nga një solidaritet shembullor, nga kjo eufori shumë pozitive për të dalë në ndihmë qytetarëve në nevojë të Republikës së Shqipërisë, situata rrezikon që të na dalë nga kontrolli. Ne si organizata shoqërisë civile ja u rikujtojmë institucioneve të vendit përgjegjësinë e tyre që të menaxhojnë situatat e tilla duke marrë nën kontrol dhe duke koordinuar aktivitetet zyrtare në ndihmë për personat në nevojë, sidomos duke udhëzuar qartë të gjithë qytetarët e interesuar që të përfshihen në një formë apo tjetrën në këtë operacion ndihme të quajtur. Konkretisht, kërkojmë nga qeveria e Kosovës që urgjentisht ta krijojë një shtab qendror emergjent që do të përbëhet nga institucionet përgjegjëse për të ndërmarrë dhe për të koordinuar gjitha veprimet në ndihmë të qytetarëve të Shqipërisë në Kosovë. Disa prej veprimeve të menjëhershme që ky shtab do duhet të ndërmirrte janë krijimi i shtabeve lokale emergjente, të cilat do të ishin nën udhëheqjen dhe do të përgjigjeshin këtij shtabi qendror dhe do të organizonin të gjitha aktivitetet në nivel lokal. Të themelojnë një qendër të thirrjeve, një qendër unike të thirrjeve për komunikim me gjithë qytetarët e interesuar për të ndihmuar, për të strehuar apo për të angazhuar çfarëdo mënyre në këtë situatë.
ta krijojnë një regjistër të përgjithshëm, një databazë të përgjithshme të gjithë qytetarëve të Shqipërisë që kanë hyrë këtë ditë në Kosovë dhe atyre që do të hyjnë sonte dhe në ditët në vim, me gjitha detajet personale në bashkëpunim me institucionet e Republikës së Shqipërisë, por edhe në këtë regjistër të përfshin edhe Nikoqirt, ata që kanë ofruar strehim për këta qytetarë në Kosovë. Ta nisim njëherë një fushat gjithëpërfshirëse të informimit për qytetarët e Kosovës, lidhur me gjitha nevojat, gjitha mundësitë për ndihmë, gjitha veprimet që duhet apo nuk duhet të ndërmarrim në situata të tilla. Dhe ta filloj ose ta ngres nivelin e ofrimit të shërbimeve bazike për qytetarët e Shqipërisë që tashmë janë në Kosovë, për ta siguruar një mirëqenie minimale të tyre gjatë qëndrimit në Kosovë. Ne si organizata shoqërisë civile, por edhe qytetarët, e kemi dëshmu këto ditë dhe jemi të gatshëm që ta ndihmojmë qeverinë e Kosovës në të gjitha këto aktivitete, varësisht nga misionet tona, nga kapacitetet tona. Por ky angazhim vullnetar i jone duhet kanalizohet patjetër në kuadër të një angazhimi institucional të mirë koordinuar, sepse ky është mandati kushtetues edhe ligjor institucioneve të Republikës Kosovës.